Mirë, faleminderit, Zoti i rujt ata që kanë kontribu mu ma maru shpinë. Po, kena me pas, ju shje ma letë shpinë teme, e dihet, kuptohet. Vëllai në qitë dhomë, në qitë dhomë dytin kat, që që të përshijet, krejt. Katër antarë që të jetë, shpija s'o e jemja. Sociale merrni? Po e marrë atë tonë të në të luftës, po edhe ato jam kredi. Pse në kredi? Po ju më kanë hiqë se ju mundu me bu diçka ku gjë heqë. Gjendja qaq rëndë nuk është, po është e huja. Po s'janë ngusht, të sene elementare që duhen me të konë për shpi, nuk janë. Po pa mundësia, që me bo? Se anën e majtë e ka të plagum, ka copën e granatës e ka në trun, krye, ai krye të është ai që neve na man na kontrollon, ka probleme, ka me unazat e ka me i dhomja të gjymtyrte, ka i herë nervozohet, ka i herë e hup edhe kontrollën, është truni ai që trunin e ka Ka copën e granatës në krye. Kontrollat për ditë ankohet, po pa mundësisë. Pak tash vështirë duhet mu munu me tana mënyrat sa të muna se vështirë është. Edhe fëmija si janë fëmijë, shyqyr po më kuptojnë, fëmija kuptojnë, se për me lakmu e dojnë. Po jam të kuptushëm, kuptojnë. Edhe se duhet edhe fëmija po kanë të vetat, tash smuja ka të vetat, ki, edhe ki edhe ki e gjendjen e vështirë, nuk e ka të letë. Kur i sheh kështu, po qa me bo? Vështirë ma vështirë është se kur s'i ki gjonat, janë do dhomat si qysh duhet jo, e, ato për fëmijë jo, e, Banja jo, e janë do gjona që janë që të nevojshme. Është vështirë është jetesa, po duhet me përballu qysh, qysh e ka shkru Zoti. Si krejt fëmijët. Po duhet mu, duhet mu, mi eduku, mu thanë, baba juj nuk mundet me punu qysh punujnë. Me marrë pare me fitu. Se mi kujtu e krejt nuk është e lehtë as me fol. Se krejt fëmija është ai që ta këputin shpirtin. S'ka ma shtirë, as për edhe për ke edhe ke nin veten keq shumë. Edhe ke shumë keq e nin veten, se nuk është e lehtë as për këta. Djali 10 vjetë edhe thotë ma, kur të rritem do t'u nimoj tjerëve. Po si që pëshin edhe vetë një dhomë për një shpi. Tjerat si mas mundësive tjerat. Shpia është ajo që është kryesorja. Është s'është e lehtë, po që, zori që të.